Sot përfundojnë punimet në një ndërbloqet kryesore të lagjes numër 5 të qytetit të Shkodrës. Bajt fjalë për blokun e palateve Henrik Laca, një ndërbloqet në qendër të qytetit, por që ka pasur një mungesë të theksuar të infrastrukturës dhe të shërbimeve publike. Me një fond prej rreth 11 milion lekë të reja, apo 110 milion lekë të vjetra, Bashkia Shkodër përfundon këtë investim si pjesë e investimeve me buxhetin e vitit 2019. Punimet kanë vijuar me rregull, duke respektuar, kuptohet, edhe mundësinë që na ka dhënë koha dhe kushtet atmosferike. Unë jam e kënaqur që ne arrim të investojmë në një rrugë tranzishme, në një blok tranzishëm. Janë rreth 100 familje që përfitojnë direkt, banuese të pallateve, por edhe të banesave që ndollen dhe përdorin këtë shesh. E nga ana tjetër, do të kenë mundësin që pas një periudhe shumë të gjatë, pas shumë vitesh, të mund të kenë të gjitha shërbimet e ujit pishëm, kanalizimin e ujrave të zeza, kullimin, kanalizimin e ujrave të bardha, ndryqimin rrugor dhe të gjithë pjesën që përdorë, shtresat asfaltike, trotuaret, ashtu si kurse është standardi me të cilin punon Bashkia e Shkodrës. Unë kam një falënderim për të gjithë banorët që kanë pasur durimin dhe jam shumë e kënaqur nga ana tjetër që ne bëjmë të mundur që si kurse e këshim premtuar të realizojmë një investim të plot me të gjithë infrastrukturën për të gjithë banorët e kësaj lagje. Shumë e domosdoshme është ta ruajmë ambientin, shumë e domosdoshme është investime të kenë qëndrueshmëri, prandaj kërkesa ime është që ta mirëmbajmë të gjithë bashkë.